Mbretëresha Camilla dhe gruaja e presidentit francez Emmanuel Macron, Brigitte, luajtën ping-pong së bashku në një qendër sportive jashtë Parisit. Brigitte ishte e veshur me të kuqe, Camilla në të bardhë dhe tavolina e ping-pongut blu. Kështu ngjyrat e flamujve të të dyja kombeve ishin të ekspozuara. Çifti mbretëror dhe Brigitte Macron biseduan me të rinjtë në qendrën sportive Saint-Denis.